Votimi në OKV për një rezolutë për gjenocidin në Srebrenicë është shtyrë dhe nuk do të zhvillohet më 2 maj, kështu deklaroi ambasadori i Bosnjë-Hercegovinës në Kombet e Bashkuara. Ne e dim që seansa nuk do të mbahet më 2 maj, pasi sot po dërgojnë tekstin e rezolutës për rishikim për të parë nëse shtetet e OKV-s kanë propozime të tjera për tekstin. Asambleja e përgjithshme më gjatë do të mbledhet pas 6 majit, pavarësisht nga orari i seancave, por këtë do ta dim të martën, tha ai. Më 2 maj në OKB e pranishëm do të jetë përfaqësuesi nga misioni i Bosnjë-Hercegovinës. Selina OKB-s në New York po mbahet konsultime jo formale për draft rezolutën e cila po është shpallur në 11 korrikut, si ditë ndërkombëtare të kujtimit gjenocidit të Srebrenicës. Konsultime mbi draftin e rezolutës janë thirrur nga misionet e përhershme të Gjermanisë dhe Ruandës, së bashku me misionet e Shqipërisë, Bosnjë-Hercegovinës, Kilit, Finlandës, Francës, Irlandës, Italisë, Jordanisë, Holandës, Malezisë, Zelandës së Re, Slovenisë, Turqisë dhe Shteteve të Bashkuara. Sipas draft rezolutës kërkohet që të dënohet çdo mohim i gjenocidit në Srebrenicë. Më 2007 gjykata ndërkombëtare e drejtësisë karakterizoi krimin e Srebrenicës si gjenocid, në cilën u vranë më shumë se 8000 burra dhe djem bosnjak në 1995 nga Ushtria Republikës Srpska. Deri më tani më shumë se 50 persona janë dënuar mbi 700 vjet burgim për gjenocidin dhe krimet të tjera të kryer në Srebrenicë.